Ju e dini shumë mirë, mandri i shtuar nuk vjen ke gon kalaja pa i kon 3 2015. Gjatë gjithë kësaj kohë, çdo qytetar shqiptar e di fare mirë për aferën korruptive këtu te Kunaza. Po apo jo? Sa dëgjova? Qeveria Edvin Kristaç Rama u kap nga këta banorë me presh ndorë duke vjedhur 20 milion euro. Po ajo? Po, po, okej. Okay. Atëre, orkestrimi Ervin Gonxhi, teksti dhe ideja mandi një shtu manë. Digjim të këndëshëm. Era jote, shnafi në qitë, arama qiku, trashëgohet qipti. Arama qiku, i qoftë prajër të zotit shpisë. O për në një stana, djetë në lujtë, në zonë një stani, si të bukë, në lëndi, në parë të burë, jedi në valet tre hajdut. Duke vjedhur 20 milion euro.